Për shumicën e familjeve shqiptare, darka e vitit të ri mbetet një ritual i lidhur fort me traditën dhe tryezën e bollshme. Menuja klasike përfshin sallata të ndryshme, mishra, gjeli apo pula deti me përshesh, ëmbëlsira tradicionale dhe pije alkolike e jo alkolike. Megjithatë, përgatitja e kësaj darke në shtëpi kërkon një angazhim financiar gjithnjë më të ndjeshëm për shkak të rritjes së çmimeve të produkteve ushqimore gjatë gjithë vitit dhe veçanërisht në periudhën e fundvitit. Sipas një vlerësimi mesatar të tregut, një familje prej 4 antarësh shpenzon rreth 19.000 deri në 20.000 lekë vetëm te përbërësit kryesor të darkës festive. Një pjesë e konsiderueshme e këtij buxheti shkon për sallatat tradicionale, të cilat përfshin produkte bazë si perime të freskëta, majonezë, vaj, vezë dhe produkte të konservuara, me një kosto që mund të arrijë rreth 2.000 lekë, edhe pse duken shpenzime të vogla në dukje, arritja e çmimeve të perimeve dhe vajit ushqimor i ka bërë sallatat më të kushtueshme, krahasuar me vitet e kaluara. Një tjetër zë i rëndësishëm janë mishrat dhe produktet e bulmetit, përfshirja e mishit të vicit ose të derrit, sallameve, proshutës dhe djathrave për tryezën festive. Përkthehet në një shpenzim mesatar prej 3.300 lekësh, një nivel që reflekton rritjen e vazhdueshme të çmimeve të mishit dhe produkteve të përpunuara. Familjet që zgjedhin produkte vendase arrin të ulin disi kosto, ndërsa ato që preferojnë produkte të importuara përballen me çmime ndjeshëm më të larta. Zëri më i kushtueshëm i darkës tradicionale mbetet gjeli i detit dhe përsheshi, që konsiderohet pjata simbole e vitit të ri. Çmimi i gjeldetit, sidomos në ditët e fundit të dhjetorit, pëson rritje për shkak të kërkesës së lartë, duke bërë që së bashku me përbërësit e përsheshit, kostoja të arrijë rreth 7.500 lekë. Për familjet që zgjedhin gjeldet i vendas apo alternativat e mishit të importuar, kjo shifër mund të ndryshojë, por gjithsesi mbetet pesha kryesore në buxhetin e darkës. Edhe ëmbëlsirat zënë një vend të rëndësishëm në tryezën festive. Baklavaja e përgatitur në shtëpi ose e bler në pasticeri së bashku me ëmbëlsira të tjera tradicionale kërkon një shpenzim prej 3.000 lekësh. Rritja e çmimeve të arrave, sheqerit dhe gjalpit ka ndikuar drejt për drejt në koston e kësaj pjese të menus, duke e bërë më të shtrenjtë krahasuar me vitet e mëparshme. Në fund, pijet përbëjnë një tjetër zë të rëndësishëm të shpenzimeve. Vera, rakia, pijet freskuese dhe lëngjet për fëmijë arrin mesatarisht rreth 3.500 në varësi të markës dhe origjinës.